Zbuloni çfarë do të ndodhë në prime-in e së shtunës në Big Brother VIP Albania 5, një takim plot ballafaqime dhe të pathëna, kush do të largohet. Spektakli i madh i Big Brother VIP Albania 5 të shtunën mbrëma pritet të jetë me dinamika mjaft të forta. Më në fund do të merret vesh se çfarë përmban zarfi i zi që hyri në shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe që anuloi televotimin e kutisë së Pandorës. Të gjithë tashmë janë kurioz dhe pyesin se kush do të largohet. Duket se do të ketë gjithashtu dhe një moment ku do të flitet për Brikenën dhe Selin, nga mike në rivale. Gjithashtu do të ketë surpriza emocionuese dhe hyrje të reja dhe jo vetëm kaq, pasi do të ketë edhe një takim plot ballafaqime dhe të pathëna. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.